Mirëmbrëma për gjithë shikuesit edhe zë mikrofonin. Unë e kam rrezë. Disa më falenderu krejtëve gjithë ata që më na përcjellin neve çdo javë. Unë sonte kam kënaqësinë që me mua është një këngëtar që në sinqerisht e adhuroj prej fëmijërisë kur kam qenë. Edhe është ikonë e muzikës, unë ashtu e quaj edhe krejtë e quajnë me kënaqësi dhe kam shumë nderin që sonte është me mua Agim Gërguri, grupit Fisnekët solisti. Mirë se ke ardhur Agim. Mirë se ju gjeta. Qysh po njërë sonte vetë se ti gjithje ko me grupë, dhe pse intervistat kom po edhe vetë, po... Mirë, po Nina, po edhe kjo për cilën veç me piano, po më intereson se është diçka që del pa vokali ma shumë edhe është ma pastërt, ma mirë. Se unë më dollë gjithë me gitarë e del, që sonte po më do këtë ma free. Atë karo me të përcjell dikush tjetër, të më thonë me Po, më ka ndodhë gjatë karierës normal, ka ndodhë që për shembull kur kam qenë mysafir nej ose dikun, pa të që dikush e ki po 1-2-3 këngë. Po, që edhe më ka ndodhë shumë vena. Po du me ditë pak për grupin Fisnekët, cili ka qenë domethënë fillimi, që so ekziston si grup, më këllëzu pak për fillim, pse na një më të sana, po... Ju më konë me një radio, një unë a tha, hapat e parë, dhe po me andoll, ja kom nisë s'ka pas tjera atër, të një më dollë në aspirin e adik të tjera, hapat e parë. Hapat, po. Po karriera, po më ne pej viteve 1980, na 79 veç, jena konë bashkë, po s'jena konë serios që po bojmë diçka kështu, po tek të 80-ën, mos i une e mora një tekst ditë ragullit, më ronë dorë dhe në fakt motra ma propozit se ka studiu letërsi edhe gjuhë. Edhe shumë teksti mirë, edhe unë që aty e bona komponimin e parë në 1979, se dhe atëherë u mërësha me kongë parodike, ma shumë hajgare tekste, që shtu kërë pat mungu faksi, detergjenti, pa ta shkruj tekst 78, 79, edhe këne shumë shkollë të po hajgare me gitarë, që aty me shumë. Edhe ma vonë e ke pos një që u konë... Po të parodia ku vazhdu, të një kongë tjera, po që ajo u konë pitë para, të një kjo ma serioze, ka që kjo gjurma e tekstit dhe të ragullit edhe kompozimi original jemi. Të më thonë që kjo konë konga që ka dhonë shtyde mas shumë të në... Po ajo na shtini me menu pak ma shumë për me bo një grup ma serioze, dhe pse unë kur s'ku menu që ku me më riku jam sot, as andrë, se këm pas, më ka interesu fort me konë, po të shtynë të ashtë ngre, konga ma sajnë ardha jo tekstin a infrashit do të shkrihem, ajo bo të një hiti madhë, njerë u pa të bo të uta hiti madhë, na jena konë shkollët mesme në vit 2, vit 3 në vërtet, kur veç dull në hiti javës e sen edhe, na e morëm pak tash, nisëm pak me menu ma seriosisht, po na do në publiku, dëgjush, na hinin qefa e. Edhe që aty vazhdum që shtu vit mas vitin 85 të në bo zotria juaj të një ren, që gjdo vjetë ka nej 2-3 hite dilshin, edhe u pranishin mirë për publiku të një na vazhdum. Adin që kur e shet që ka sukses atëre? Po, e vërdet. Unë e di që muzika e juve ka prejkë shumë gjenerata, dhe dhoni prej ku jam konë qysh si fëmi, a e ke prit të në fillim të karierës, dhe më thonë, a e ke prit që to që dhe më thonë keni mund dëgju që atë gjatë dhe kongë të juve që halo janë hite dhe halo në dëgjone dhe halo jeni shumë dashëm për publikum. Po qëre, jo, nuk këmë mënu që me më rriti ku me ditë ku këna më rri sot, po këna këmë punu sinqerisht, dhe më thonë, kongë të këmë boj shumë sinqerta, shumë këmë mënu veç për me bo kvalitet kongë. Jo për me më rriti po mund dëgju për njerëzve. Kur fillon njerëzve me i pëlqy metoda, stili jonë i këndumit edhe i kompozimit, atëre vazhdovan qatë drejtim me gitarë akustike, me stil akustik ma shumë, se pa isha që të publiku jonë i Kosovës u pranu ajo para neve, do më thonë, të grupi Trix, të grupi Fontana, të Agim të Eci. TNT është ma herët, pa ta e në Marok, ta e në ma Deep Purple. Jo, ma akustik shtu, elektroakustik ose akustik, sepse e lypke qatë frym të muzikës e dojke populli i Kosovës shumë edhe na vazhdojmë qatë frym, po pak ma avangard, pak ma ndryshe. Edhe kurse ku ma menu, po mas jo veç ka ndollë kongë sinqerta atëreve pëshin njerës që janë originale edhe diqysh t'ingleshëm edhe kina sen trinë mosh. Na kam pranu që ashtu edhe kurse kësha besu që vijë dhe i sëtë kërni. Po do me fol pak për muzikën tash që po bëhet.
Qyshe koncepton, qyshe qa po duket, si një analizë tonë, po më shoh. intereson shumë me ditë. Po si muzikant në drejtim, Po, gjatë aspekt, po, po shumica kongëve janë t'ju bo sidomos kohëve të fundit, ta bën t'ju bin fol diçka veç të inqizoj zonin tonë edhe AI është në inteligencë artificiale dhe kry muhabeti, domethënë. qa që u thjeshtu. Jo, bo idiotizëm atë, se nuk ka lidhje mo me për shembull një qasi tipi që e bën qasi kongë që aty e kënon me AI, me ardhë me pru këtu me kënu live, ma mirë mos me një hiç. Ata s'kan vend këtë. Po shembull për ma. Edhe që aty ka hup, ma heret ka fillu. Qëre nuk është kjo veç trend i Kosovës, po është krejt botën. Ka shtete që e kanë rujt tradicionalisht kongën e vetë. Adhen, me këshyrë hall, ka shumë shtete që e rujnë kongën e vetë, që e kanë dvetën, shembull që është Greqia, e ka atë buzukin, e ka Po, i rujnë ato njohët të në botë, ata e rujnë shumë atë vlerën. Po të na është e çuditshme që na Edhe turqët edhe, po turqët. arabte. Na është çuditshme që përqafojmë çdo sen që del e re në botë me nuna që është prej më të mirave, në vërtet ka hub vlera tekstit, ka hub vlera komponimi mundet edhe një DJ sot me bo, se në vesi merr ato gërshanë që janë atje në studio dhe tak, i prejnë 3-4 ritma dhe Po, a menon që... se ka vlerën që ka pas. E vërtet. A menon që kjo është një ndër problemet pse kongë nuk po zgjasin për shkak që tekstet po janë shumë thjeshta, edhe s'po kanë temë, edhe po janë shumë bazike, shumë po përsëritën sa. Po çaja është baza e krejt problemeve. Po. A keni për një Kevin, për shembull, është këngëtari Australisë. Okej. Deri sa ai kur u çuj ka thonë çikës vetë çajni të ngusa dallëri çka është kjo është amun. Domethënë krejt botën është trend, jo vetëm na. Po do S'bo mu çudit atin. Po është problem Se kanë dolë më shumë kongë në këto të klubeve, në për diskoteka, i lëshojnë munime rëndësi është ritmi, me bo zhurëm, edhe mo teksti s'kan vleras për mbajtja, s'kur që veç ja fut çka ty teket që aty. Nashta edhe që ashtu rënojnë, se gjithmonë kongët kur bëhen të mira dikun, e kanë atë mesazhin e vetë, kanë kohën kur kanë jetu ata, për shembull, na pej viteve të 80-ta jemi, tjetër mohabet ka qenë jeta atëherë, tjetër është sot. Na i kena knu dashnis që s'ka pas telefona celular, domethënë, s'ka pas internet, edhe na është dashmi knu, kena jetu në ëndra dashnis, domethënë, tash ti nuk ekziston ajo, ka hup ajo, ka dek, edhe normal që duhet më përshtat kohës. A kem tekstet, e di që Po i shkruaj shumë ishën, po krejnë aty. Po. Ku je inspiru? A ka ndonjë tekst që është dedikim ose qysh i inspiru, që i ke shkru? Po pe shoqënis, pe momenteve të ndryshme, për shembull raste të ndryshme, kanë orë shokët. Për shembull, jam dashuru valla me një femër, tani ty bo mohabet se shoqënia, ke po bojnë laf, tani qysh do këtë është ka sytë e zi, është kështu, është ashtu. Ose pe ai që ka andru atë çikën me pas, se s'ka mujt me pas, tani që aty lindin ato ideat me bo dhe tekste, nuk është puna veç të mijat, po shoqënisë edhe ku kam dëgjuar në ai rast interesant, unë kam vorë, kam shkruar, më ka duke interesant temë për me bëm kongë. Po, a e ke, se na që krijojmë pak a shumë e dina dhe konga kur të bëhet, atë ka ndodhur me bo një kongë që ke posë pritshmëri shumë të mëdha, edhe nuk ka dolë qashtu ose e kondër ta, që ke bo një kongë, po... Po të gjithkohë ndodh ajo. Qëre, unë nisna pe asoj që me bo veç kongë. Okej. Unë veç ulna dhe bëj kongë, nuk bëj hit. Okej, se çdo po me di që ka funksionu. Apo ma bon në hit, ja bëj unë hit të zbëj. Jo, se rëzës nuk bëj, po hit të një e bon publiku. Po. Na më rëndësi, unë e shkryj kongën, e kompozoj kongën, e qeste shokët të grupit, e përpunojna, e këshyrëm, i këshyrëm akordet e në regull, harmonia është në regull, nivel kretë tu, edhe e qesën ato. Në kur s'menoj që nuk pres më bo ajo komedit, po tash vetë publiku të ngu 3-4 herë, hajde këthema dhe nërë, hajde dhe nërë, po tash. Ku është poenta? Poenta është këngëtari mirë kënon me diksion të pastërt. Sakt, sani kryesor. Po, sani kryesor. Tash ti çdo kongë jam mirë të vesh, pe fillimit dhe në fund që mirë në vesh fjalë që jam të i thonë. Edhe që aty vjen pa e teksti i mirë, kur ti e interpreton mirë. Edhe që mesazhin taman e po tash i ka edhe qëre ka shumë elementa aty, nuk më veç hajt, se këto stene studiohen për ne. Une, kur më bjen, ose ki tash, dikush njerë e bon tekstin, të ne bon melodin, dikush e bon njerë melodin, të ne tekstin. Ki dy variante. Unë e bëj vija mas pari, të ne bëj tekstin. Kur ki aty, atër të jengon vin, që më ka ndodhë me Hekuran Krasniq që më shahun, që e ku marë vin melodike, e ku më dëgju, zi sa herë ku më silën në tru, deri sa
kada ka dalë të pru që tekstin a e më mbyti, kada ka dalë të shkru, në bazë në vizë melodike që shpi përshtatën fjallët saj pjese. Dhe më thonë, këtë është problemi të qysh e ndinë. Se ka melodia që dikush unë shëtë meloditë e tjerëve, ka rasti me po që ja ka fut dalash tekstin, së shdo që asë melodimi ja bëha tekst, është dosh një tjetër tekst. Okej, do më thonë ndodha ja, se vend që me, ja, që të kish flajt valla që kjo fjalla dhe që kjo tem kish flajt ma shumë të që kjo melodi se kjo. Po i s'ka ditë qatë që ka adyn e ka punu që ashtu. E këtë do të studiohan, do më thonë, të një studio të rima, ku po përfundon bashkëtingëllora, zanoria, që kur ti theksojsh, mu më ka ndosh e unë 87-ën, kur im shku me gjëzu grushtat do t'i thej, na këna pas atë recenzur, do më thonë, tekstet e kena që të shkrimtari mi kontrolu, para se me shku në radio mu i gjëzu se s'kan lanë. Edhe kur e kom që në grushtat do t'i thej, në atë kohë konë situata e keqe në Kosovë, edhe fjalla kon pak. Edhe tash ai grushtat të ke heke thike këto, Rametlia, kë Rifat Kuka e kursare. Tha heke tha grushtat bëne duart do t'i thej, duart. E tash çërso interesant është. Duart të dy shkronjat e fundit janë bashkëtingëllor. Duart rëja gati s'po theksohet hiç. Duart do t'i thej nga ndërtesa, duart, ty shkon shpe. Ty e përsëri tash jo. Ja, kjo është në grushtat. Nuk shkën kjo duart me ku mi ditë që edhe ku shkuj ku mi gjithu në radio grushtat. Se i kam shuvi aty, edhe ka shku nalt duart tekst, e ka që në radio. Kur në thiri neve, ne ka qenë një producent kroat në radio Prishtinës, në thiri me njëzu një kong tjetër, unë e pepës për një kong që i kena njëzu para një 2 orë, thash po s'polqohet. Edhe hinin fijok i gjetë trakën, shiritin, edhe gjetë tekstin. Tha që tu thash një farë, përshë tha është i kam shumë me vi, tha, dhe kjo bota, unë e kom dëgju, tha, që ka thonë diçka tjetër. Kroatisht, se ajo kon kroat. Po. Unë e masi, ja spjeguan gjuhën kroatisht që ku është dalimi mes grushtit edhe dorës, unë alë për në këshyrë, tha, po, veqito është, tha, thash veqito. Jo, tha, pelshojna, s'kanë shku 3 ditë e kanë lëshu kongën. A përshë do më thonë, sa o këshyrë për para, sa më rëndësi ka qenë kjo. Masi e përmend në kongën e Kuran Krasniqit, a këshëmujt me këndu. Pijasë, më po. Përsa në mirë. Nice, shumë. Dhe kënë njëni pëse se keni bëllë 40 minuta kongë. Dhe me kësa se vja. A një të punu tash diçka kongë të re? Po jom të bëllë, do me bëj skicat kongëve. Sikur pikturë, kur do me bëj një pikturë të madhe, i bëj më spori skicat. Idenë që me bëj në atë pikturën e madhe, në qatë kongën aty, bëj skicat edhe i loa, i kom studio, i qes, i kom folderat e posaçëm, i qes... Për bisedum, dhe kur najtë ma jere që ta shke bëjë studion tonë, Po studio, home studio, okej. Kam mjetet mira aty ka, thjesht, po mu po më konvenojnë, ku më bëjë këgja gitare shumë, ase edhe punoj me to tash aty. Bëj skicat, kongëve ndryshme, bëj, edhe i lo, hazër tash pa tekstin ato, veç jenë si lvi melodike, të një masani, se cilës që qes ka dalin qështu. S'kom dalë moti me kongë, shkaku që kom punu shumë studio, kom studion. Po, e diskutu me e po, anish shumë mirë, se studio është bot këtë në vete. Po, normal është bot në vete dhe mu ka do shumë kohë mu marrë me to, po shqyqyria kom arrit dhe i dikun me që do më thonë, im përmbush nevojat e mija si artist. Jo shumë mirë, bo që diskutum shumë mirë e kështë po. Kështu që aty jem t'i bodo skica kongëve tre që kanë me dalë të ardhme,
tash që është një farë balade e kena, jem të përfundu tekstin, se kam shkru krejt, kanë me do rreshta mu përfundu. Po, e qëto përdu, me nduri, tekstin kër e bën, dhe më thonë, e bën gradualisht, ha? Dhe më thonë, e shë analizon. Pa tjetër, po, se qëre, unë një faqe, një fletore kur shkruj, shamu një 10-15 faqe më shkruj me shkru një tekst, se e bëj, e fshi, e nisi një tjetër. Këtë është, unë thash, të rimat, të qysh po përshtatët, qysh. Po nështë mas një javë më bjen mend diçka tjetër, edhe të një kthehena prap të teksti, e fshi, e shkruj diçka tjetër. Me rëndësi që mos mu përsërit, unë e kam mërzi mu përsërit të kongët e mija, mu bo një shumë zotria, një zotria, 2 zotria, 3 zotria. Me vazhdime si Rambonishi e 2 3, se gjithmon i pari është gjithë ma i miri. Ose disa kongëtarë që i kom po, unë e kanë copy-paste kongët e veta, nuk bëj ashtu. Po, edhe unë e shoh që do gabim që kur kongëtari fillon me përsërit vetën, edhe së ndlel më prej qasoj. Edhe a beson si t'ja nis konga di kush e të knu dhe kush e ka komponu. Ose filan kompozitorin koso me bo me knu dikush tjetër e di që ky ka shti gishtat aty. Se ja kom nis me ja kuptu edhe ajo bo robi qasojna, unë s'du mu bo, se unë pej fillimit ja kom nis kontra. Më thonë në komponu, zotria ju do të shkrijem. S'ka të bëj kërgjë me zotrin, është tjetër ritëm. Pej 6-8-ave 4-4 atë shamu. Ose ujku plak, ose kur të vjen pleshia është regatan. Edhe së në kongë e këngu arta që u konë, ja? Arta rock është, po shumë e mirë është. Edhe ajo viteve të dhejta. Po, të një jënë këtu, data salë, shiu. Këtë jënë tjetër natyrë është, se cila kongë e ko natyrën vetë. Nuk jënë, s'ka të unë e copy-paste, së në gjonë. E që aty është suksesi, besoj edhe suksesi. Po, e vërtet. Dhe më thonë, qështë është dinamika e bendit, dhe më thonë, a moni prova në herë, ose i qëto kongë që i bojmë kanë erë rallë, prova, po zakonisht interesant, na u ka bo rutinë, ma që në mollën kanë erë si do grupet mëllaja botroshi, kësë bitëllësat e këta na, kur shkojna më ramje dikun, para se menis më ramje kur e bojmë sound check-un, që aty bua ki gjëna në inë. Shpejt. Që aty delë që Po, interesant është se jena perfekcionun që atë e një tjetërin shumë mirë, edhe në din që apo do, ama një ge, ama përmirësot që që është për më mledhëm, po mledhëm, zakonisht, po jo shpesh. Po nëse di e dritë me marrveshja për akorde 3-4 minuta që të përbojnë a ogjet, se që të dhe kryet. Po, qashtu shkon zakonisht. Ato e din se cili traumën, cili ka me bo solën, boza, Të një kam një të mirë në kur mledhëm edhe i regjistrej, se anë gjithmonë, qatë punojmë, të në kohën që mos me hubë diçka, inqizoj, të në kohën me këshyrë qka tek qysh. Dhe dalë interesant, të një piqasojnë a mledhëm, të një une i përmirësoj ma shumë, i thira apet për zdytsh, të një për finalin apet, edhe njerë edhe ukri. Po do më të pitë për Shqipëri, pikërisht për Tiranë. E di që kënja dhe shumë atje. Najna konë, mu i me thonë që nuk ka qytet e qytetës që s'kena shumë. E di që atje edhe kumparon me nejtë. Mëra me herë kanë thirë në Librazh, kanë një farë manifestimi me 5 prill, mos gabosha. Si na konë kur e raport që përshkojmë, do më thonë ja konë krejt qytetet, vesh në patmet në fund Berat e në Berat kem. Edhe në Berat e krejtëm. Po. E di atje që përformoni shumë dhe ju duhen shumë atje. Po, krejt s'kajet e Shqipnisë kena qenë edhe në jugë, që jugë është pak vështirë me deportu kongtarë të Kosovës, shkaku i diksionit e gjuhës që kena gegja dhe ata në një botë tjetër të muzikë, po, e vërtet. Po, prap neve na kanë pranu shumë mirë. Kështu që shumë jenë atje edhe në Kosovë jenë, po edhe në Macedoni besoj. A keni pos, më mos më koni informuar, në i bashkëpunim me në këngëtarë Shqipërisë? Po, kom pas me Mateus Frokun, kom pas me Lorin. Me Lorin e di? Po, kom pas me njëherë zdia ka atjerë, shumë të kujtohen. Si di që me qëta kom pas. A ke menu nërë me ndërru zhandrin komplet, s'pa thamë se s'ta lejen ajo se ti je kiriu me qato, po a ke menu me bo në i farë ndryshimi diçka? Qërë, na mujna me bo ndryshim vesh në ritëm, dhe më thonë në në orkestrem, në ajsan. Po me hinë në ritëm modern. Okej. Mujna me hinë ritëm, po stilis në ndryshon. Jo, nëse del ti piqasoj që jeti ajo... Po, edhe mo nuk jem interesant, dhe muj me deviju, me ra poshtë krejt që mos... Jo, ti me që qështë që kënë gjyë, që kem që këndem... Me lupa 3, me sen, po e kom menu ato, unë e përsta dhe këm tash studin, tash për shopi, analizoj senet, tjerë të pono në kon vitet të dhejta, ta shenë diska tjetër. Po, ta shko lupa koma modern, ma... Edhe shumë o letësim, po, edhe sondi ka jesë shumë për para. Po, pa tjetër, normal. Cëllën kongë, kështë pas qef ti me kënu, së në kam qef, më të shti 100 kongë me kënu. Po, ti cëllën kështë pas qef. Po qëre, nisan interesant, po në viteve të fundit, pisha vlo njerëzit po rinë shumë në telefona, edhe kur po esin rruga din.
Edhe një ditë të takova me një shok tash, a ke po mërë tash u ardhë pranë vera. Qështë tash t'ja pishe kanë lëzu pëmt. Dëzoj ka njerë po një, po t'ja i pinin mo pi telefonit se i kanë një, se këtë kryt e kanë qëto, ju kanë trollu kryt, këtë ju mbonë, këtë kanë hinin telefon. Asha përshet që po fry një ugo, është ka njës një aromë pranë vere me ardhë. E kësha posë me kënu një kongë bashkë të kohës Qamilit vogël, kër është aja para pëmë, viset sërshia. Po! është kongë që mu më pëlqen shumë, është populor që Po, dhe më thonë, fatin si diçka që rock se kena, se na mësu me ngu. Pe jes, a? Pe e mëllë. Okej. Para pëme, o piqe qërëshia, o vaj, para pëme, o piqe qërëshia, o vaj, edhe moti, vjetu inze, o vaj, edhe moti, vjetu inze, o vaj, nzetë moti, o more prej havase, o vaj, nzetë moti, o more prej havase, o vaj, qelin lule, prej se vedas, o vaj, qelin lule, prej se vedas, o vaj. Sa një mirë, teksti mirë, ndjenje mirë, apështë është të kalëzën qëre, për para i kanë vrejt, po thëmë, teknologjia ka bo që na me upë shumë sene mu shkput për i natyra, sa më këtën. Që çfarë teksti, çfarë... A i këndon qëto kongë live nërë? Po i kom kënu në për mramje ka ndodhë te shkallët e tu janit moj... Ja, sa peknëna, bro. Ndjedha, peknëm qëta. Hajde e dorë. Hajde. Dorë është po. Po. Ke shkallët e tu janit moj mame, ke shkallët e tu janit, dale preqa nonin e moj mame, e vogël mëje. Dale preqa nonin e moj mame, e vogël mëje. Kongë matë mira në botë që janë në shtu. Ska shonta. Po, jemi që edhe pikë Shumë edhe pak vokalin se ka njerës për një. Po. E sa dush. Më ka fletë populore, unë vitet 85-6 kom shku dhe në përdarës ma shumë, po të një masërëm të rejë, kadal. Kom desh të më të pyet për qëta, po që e the vetë, nëse dikush kështë dosht, mi ju pas fisnekt, si surpriz, mi po, këna shku, po, surprizin a shku, të më thonë që ashtu po shkojmë, janë një orë dy, se... Po, se këto me majtë kejtë darsmen, më largu pja sojna, shkako që 6 orë ke kënu edhe, ku me ditë së, edhe lodhja madhe është, të një edhe mosha për bënd vetën, mos mina me edhe fyti jam, më nëshme me kënu 6 orë, pa... Por një orë, dy, po, na kanë thirë, ka ndodhë, si vjetë bile jena një vena 2, kena me shku qëto na ka ora 12, por rini që janë aty me bo muzikë fisnik. Shumë jesë. Që pjesë më interesoj se keni shumë kongë shumit, edhe keni kongë edhe që janë ritmike. Po, ka ritmike, ka balada, ka... Po, ritmet në rishme. Konga do të shkrihem. Po. Unë e kam qef shumë atë një të kru. është tekstin e infrashit, është për kongëve të para që e kam kompozu, melodin. Mi melodi ke bo ti? Melodin e këmë po për gjësa hati, soj kur se arrej, se qasëm flajti, po ajo është adin që është poezia ose poema në infrashit, aty i ka 2 rreshtat shkurt, 1 gat, 2 rreshtat shkurt, 1 gat. Aty s'kit ashti, a ki bo kur fillon, tani e ki refrenin, tani ose ura, ose është refreni, masane, adin s'ka, aty i ki vesh 2 rreshtat shkurt, 1 gat. 2 rreshtat, e qatë natyrë është dash me bo, që është të e këmë bo. Po, se qëto që e përmenë ma herët... A përshë kjo është tash teksti për para... E për qëto disa më thonë. E të më thonë qëto e ke pos tekstin edhe e kriju. Po, interesant është. Kër e kom po, tash si poem, si pas ka ato, adin
një strofë dytë, një ajo refreni. A nësa për qëtoj ke po 6 shtetet, a? Po 6 shtetat po edhe që është edhe ka flejt. E ka flejt, okej. Se edhe reshtat më kallëzishin veç, 2 reshta shkurt, 1 i gatë, 2 shkurt, 1 i gatë. Ton kohën është nësa s'ta ka leju s'ka bashkë. refren aty. Refreni është që pjesa e dytë që fillon 2 reshtat e gatë. Interesant është. Po. Ku e bojnë këto? E bojmë, hajt. Ose F, ose E, ku dush. Hajt. E dur, po. Do të shkrihem të venitem si kandili kur s'ka vaj balte pluhur do të bëhem të më shkel një këmbë saj e të prehem duke puthur atë këmbën pasandaj e të prehem duke puthur atë këmbën pasandaj. Ja, shumë, të përgjë edhe shumë sakt. O ma shku më tha njëni tekstin një fletë që fem na e më thamë dytë që t'i kajt është po që bro, ja shku. Kur sare, qas ka ndodhë? Ka zë më nejë ndodhi që t'ka ndodhë ikon. Po, Edhe si ti pe di që ishte shumë fali. Ka momente, a beson, kur ja nisi me kesh në skenë, s'di më nalë, me nëzi përmbana, se besimin e kam gatë, a i me nëzi shpret. Po, bese. Të njerë zene, e fitimi, ake pjetë qushet, këshirë kështu me mojë cilë që ka ndodhë. Ja nisi lonit keshë, po shqyqër po nalë në dikura. Na ishëm me një kafeterin dërs, Rock Cafe, ta njoni, kjo është para, valloj ka 10 vjeta ma shumë, kur janë nishën me dalë senet live. Edhe në që pilshojnë në Facebook live. Po me live, po, okej. Apo më tha se shkon live stream, që kjo po kam qef, tha me ju në gjizu është, po more, hajtë, s'ka problem. Edhe qiti kamera në shankë, kur kjo kamera këtu, edhe e lidhi me ekran atje, ishe ekrani ka, e kështë shumë na vetën. Kur përshon ati, i kështë lonë shlirë këtë bërmakun e kamerës, kamera shkë këtë rote poshtë. Edhe mu pi që tu i të nalë së më kapke. Unë e tash ty kënu live, veç trupi jam dhejtë e qafa ish, edhe besimi kënena, unë e bëjshak shto. Bëjshak grimasa me ftyrë. Besimi ma bëjke, më mërë. Ose i live, po. Tash kështë e kamerë, ato, ekrani. Dhejtë e qafa. Tash kom drejt me boq ka tu. Sezoni shkaj ke drejt, ama su pa isha që e më t'ju bo me ftyrë. Ka që serë budalakia, plet. Për album, a keni mendu me bune album me kong? I mram t'ju konë 2009-ën. Po, se di që bashkë kena po. bo. Bashkë kena Bashkë kena bo. Po, kom menu valoj, interesant se tash t'y boq ato skisat, po dolin nami kongve, jem t'ju reshtu aty. Po s'di që mu ka t'i glovis do balada, do t'kong, po n'fleng të kong të, do baladën mu ju t'a bo mrena dite, t'y shu flen shumë. Kena me bo bashkë diçka prap. Okej. A ke menu kong këtë që i kimi bo me një verzion krejt të ri, akustik me bo diçka? Po t'y kryjem. A po, a? Okej. Për shta kom bo dhe studion krejt me zotri, me krejt i kom bo hazër, veç kom i bo vokale tash, që i kom kryo orkestrimet ketë. Po, jëm t'y bo edhe kom i qitë ato jenë shumë, to jenë pavdekshme edhe i kom morë gati se hitet matë mdoja prej shiju, zotria juaj, qaj e gjurë e para, kompozimi para është aty, është, do të shkrijem, është kur të vjen plisria, ujku plak, edhe disa tjera halot që kanë qenë si hite, kom i bo krejt verzion akustik. Një verzion pak ma... Po me tam-tama është, jo me tupana, atë me qyritojnë tam-tama. Po, okej. Me bas, me krejt, po jonë shumë punu me mirë. Për qefi kështu. A mund është më kallëzu nëse ty s'pengon, cili prej këngëtare për kolegëve të ka pëlqiju se kur të ngon s'pengon ose në i kongë tina që të ka pëlqiju se... Këngëtar ka plot. Po. Kosova ka këngëtar të mirë Po, shumë. vërtet. Për gjenerasës të vjetër, mu i munis prej kohës Qamilit vogël, se Qamilin kom dëgjune kur im konë njëri, vokalit tina, mënyra këndumit. Mujna me dalë të Ramadan Krasnishi, që është tamam bëlbëllu, dhe vërtet kënën. Vërtet. Sinan Vllasaliju, Okej. Afrim Uqiqi. Këta janë njerës që kënujnë edhe gjallë, live. Po. Këta që kënujnë live në që mëj shumë. Sepse janë që aty për sa të e kënën,
si t'japsh mikrofonin, del në skenë, kënën nuk aty, diçka, si par virusi vitit, si jam mirë dhe diçka. gripi këngëtarëve. Po, ajo virusi, me mja qitë një amë si Covidit, atë këngë virus. Ata janë qase që kënojnë Xeni, besa, ka këngëtar plot që mu imi përman. Që janë, që i komuni unë e live të kënu. Ka këngëtar në Kosovë që e ka emnin këngëtar, por nuk është këngëtar heq. Dhe ato do të me kalëzu. Këtë e njohin si këngëtar, pa i zdena, me pru që tu të te, a i ngecë. Në vërtet është. Po, e vërtet është edhe... S'ka nevoj me përmen emra. Po, do edhe nuk po guxojnë, se Qëre komplekse. këtu du të përmësh live. Qëra, a bon me jam që një porosi unë e t'i bashkë. Qërëve ta pa pa ta di ta ta. Edhe kër e një vetë, në është dishish, që ki mu tuto, dhe s'pe kuptoj ku problemi. Ose do e ki po, si e mami, a ki po Skorpionsat, këngëtorin që kanë në Gjerman, që Gjerman janë. A i këngëtori ka Kristal Zonin. Valdante mosta, pa para. Këtu, po sidomos Shqipni, Manzinson, kështë për kënej rock. Tash që përbën zonin që shtu t'je rockera që. Po. Jo, mërë për këna mërë pas që po pëmnohesh me grith, pa nevoj. Mu e dhone me grith, po pse? Unë e veç një sens... Ta ka dhonë zotit që dha të zosh. Valloj. Unë e një sens për muj... S'ko muj me perceptuas më pajtu. E kom një reper me një intervist. Të thonë, tha, unë e kënoj live. Reciton? Ajo moderatorja nuk është e botës muzikës që nuk i din detojët e muzikës që mi a bo pytjen, se unë e kësha bo tani më konë, se e njerë që atë fushë edhe qysh live. Thonë e kënoj live. Qysh kënoj live ti? Dhe më thonë, e lëshën reperi kongën e vetë që kotin gjizume, miksume, masterizume, edhe a i kënën për mi kongë. Dhe që ato pequn live. Live është, hajde që, pe pa mundësis me kënu një kongë moderne që ashtu për shak bendin ashtas më me realizu që ashtu, më me lonë viç instrumentalin. Jo, ka bend që më në përcjelin, mos tojnë që s'ka. Po, Gato foret e ke lafta, dhe të që ty me të marë, 2-3 vetë me bo, po e bojna. Cilin dush ta përcjell, pa problem, po veç dhe të kënanaj. Që të është problemi? Edhe, zis po, desha më ta bo një pytje, zis e ke po që kote fundit do me për Yllin, shumë Ylli Limani që ka bo. Ylli është për mu shumë i mirë. Mu më ka gëzu shumë që ki fakt që janë të ardhë koncertet live, që janë të, edhe masë janë të vedisu, që e kom një edhe kështu edhe prej masë, prej popli, prej njerëzve të thonë që po kënon kjo live, pe din me dallu, po din me ditë kush të kënu, për një me kush nuk është të kënu. Edhe që kjo po menoj, s'dije se e ke vrejti, që kote fundit nuk o të mujtë gjithë kush me hy në treg mo, është një farë, është një farë stopi që u kriju tash. Që një bota selekcionimi, thonë ti, ti mo mos këna, ose del këna, sikur, ju ka një grupi njoftën botëror që e kanë zbulu tek ma vonë që tjetër kush i ka kënu në studio kongë të tyne. Po, e di për nuk e di. Vanilja, që shu konë një. E di si historik shto. E ajo konë skandal i madhë. Po, okej, tash ti ka dhe mundësin. Tash i ki monitorat në vesh këto që janë voglat. Që kanë tro sistem që janë perfekt një jetë. Vesh mos me dit heq. Ki kontrolën, ki bendi ky. Edhe bëjnë e bënë të mirë pak kur për probleme. Qërë mu më thiri njoni vjetë, kem në Tiranë e u taku me Adjallin i Ferizajt, apo duhta me bo me juve një mramje në Gjermani, e kam ta një lokal tash nga, apo më nga në diçka tash. Hajde rizikojmë bojmë diçka tjetër. Po bojmë koncerte. Mi këthy koncertet që jënë kom për para luftës. Se para luftës ka pas koncerte shumë, në për diaspora dhe jënë kom publikut stërshmërë. Shke shku një mujke, najti ke kryqë. Po, jonë klube, po në salat koncerteve me kariga, me publik. Edhe në maj, kem e majtëm koncertin e parë në Stuttgart, në këse Düsseldorf. E majtëm një koncert eksperimental. U mush sala plot, erdhëm familjar, janë isëm në ora 8 të krytëm 10. Jo me net klub të natën, të pisën aty ullën, ketë bal për bal, na, në mejdan me ata. Ketë sala kënë keme neve, ketë kongë njoftë në janë, këtë fisnikve dhe këtu veç që mbohitë me zotrime ketë. Ka rasti kur s'kum kënu në gati tën kongën hiç, tën kohën hiç, kongës, e ka kënu publiku pa unal, deri në fund. Tash ka nisë mu këthyja e trendi i koncerteve.
Edhe tash këngëtari mirë del edhe e performon. Unë tash Tani shkum tash në shkurt kem, i majtëm 4 koncerte në qytetet Gjermanisë, të 4 të sallat mira, bukra me publik, deri në 700-600 vet. Vesh po bojmë eksperimente, jem të vepru trendin e koncerteve në diasporë. Kjo kam u kthy shumë dhe shtu këtu. Edhe kam informacion që shumica e kontorëve edhe modern janë të ushtruar me bende. Mas neve ke bende. Veliu, ke koncert në Gjermani, bashkë të ideali, se unë ja propozova tash mere Veli Saitin, mere tash janë shku Energy Bendi, ketë janë të shku, edhe Elita 5 kanë qenë, do më thonë në qitë trend, me shku me mojtë koncert në salë koncertit, jo në klub, jo më në për klubet. Më armi ngu krejt kongët e tua. A dhe çfarë atmosfera janë kënos publiku, që çaj është. Sa ja këtë në rrjetet sociale? I kam veç Facebookun edhe këtë Instagramin, kur të tjera të përdori, TikTokun, që ja ka nisë me Mshel Shqipni, edhe këtu ka më gjushë, më mirë se qela hecë. Asa të farë tjetërën, që është një... Nuk i kam veç që kam Facebook edhe Instagram me to, po që aty i reklamoj kongë, se bëj edhe mirë është. Okej. E cilën kongë e kima për zemra, se di që së më shmi ndo? Po qëri ka ndodhë kongën matë, që se këmë do është fërë të këmë kënu mas mirë, dhe dikone dhe e kongë e mirë, mëre kongë. Qysh një nga këto, adin? Së po di, ka plot. Cilën e këshëm kënu njëm në verzionin të me bo diçka? E pojmë kur të vime pleqëria. Po, pa tjetër. Me fishtlim, si kete. Hajtë ge, okej. Të pi do ujtë. Që vila. A be bojna me vishlim ta ma kështë qysh është ta? Qysh ta? Me vishlim be bojna? Po. Qysh është original, hajde? Po, hajde. Vishlan të jonë. Erdi radha të këndoj këngën për ty, erdi ai moment kur vargjët shkruen, lot pikoj nga sy. Kur s'kam qenë poet i mirë, të shkruaj nuk kam dit, vetëm këtë refren për ty e ruajta, me zemër e këndoj. Kur të vjen pleqëria, do t'jesh vetëm në shtëpi, do t'kujtohen fjalët e mia, s'do t'kem pranë, lotë t'i fshi, lotë t'i fshi. Shumë kongë e mirë. E mirë. E ke shkruar edhe këtë kongë, a? E ke shkruar ti? Po. 97-ën nikon. 96 Apo, a? Jo, kjo është e njëzum 94 në studio. Për vitet 90 a di që është. Të Florën Boshnjakë pa të mbo në album, kur të vjen plesëria titullohet bash. 94. Vitet e 80, nëse s'gaboj, do më thonë, ingjizimi i audio së konë, do më thonë nëse ka gabu, dikush o dosh më këtë kretin edhe njerë me ingjizua. Po në radio. Radio është, që thojnë, qëty për qëty, me gitarë në dorë, i në konto mikrofona e lësheshin prej tavanit, vishin qëtu, me gitarë akustike, e merke edhe gitarën dhe vokalin, që ashtu i njëzëshim njerë dy, kom pas edhe me topana me bas, në atë kohë, më thonë, kongët e para, i kom pas edhe me akustike, bas edhe topana, të ngëdoj ke mirë. Ka qenë, kom pas njerës ndryshëm, për shumë bateri, kom pas Petrit Riza, ka ndodhë mi ka një kongë, Agim Berisha në bas, se këtë grupi këna qenë ma shumë me gitarë akustike, po të një, masane, ato Tehuta, Druri Takimit, ato kongëve të para që ka ndodhë të një do të shkrihem, kanë një qëzu masane vetëm me gitarë, veç me gitarë pa orkestrë, ma vonë ato jenë bo. Mullë ndaluar? Mullë ndaluar është bo, është komponu shumë herët, po ma vone, kom një qizu në album, dikun, muzia është në vitin 2000, do këtë tek, edhe shiu ka dollë, unë e kënesha në koncert në 85 në Palat Rinis, në altë, gjdo më ram, ja, kom një qizu në 2000-ën, bëne sapë. Po qërek, të na ka ndodhë edhe
Na po harrojmë se njerëzit dhe harrojnë që ka ndodhur demonstrata, ka ndodhur shpesh kur kena bo pauzat mdoja që s'kena knu heq, ka qenë orat policore, me muje, me vjetën e apet, kena vazhdu të një apet i nolë shkokuj, se edhe situata politike ka bot vetën, edhe që me pas na pengeca, por ka ecë. Ka ecë është me vite, që shkena muj. Modë ndalura, e këshëm këndu, bashkë? Po, mëre gemot, po. Gemot, po. Qysh Janiske? 100 poezi do t'i shkruaj për ty, por asnjëra s'bën punë që të kthehesh te unë, por asnjëra s'bën punë që të kthehesh te unë. Molle ndaluar për ne, është dashuria jon, kujtohet kur më the. Molle ndaluar për ne, është dashuria jon, kujtohet kur më the. Mirë. Kongët e vjetra, që e kënonëm një kongët vjetër. Në më thonë kongët e vjetra i din edhe i donë. Po, i kom kënu. Qëre, baba Rametlia pas shku në vitin 1972 në Shqipni, një vizit, u konë piktor, konservator, restaurus i pikturave, ka shku si ekspert në atë kohë në Shqipni, kohë të nëverit. Edhe kur patarët i pat pru një, me thonë, një 10-15 plaka gramofonit, i kam one me Fitnet e Regjen, me Big Ndon, me originalit që janë të inqizu me plakat, ndo këtë i kanë zinë cilën në ven i kanë bo, i kanë inqizu. Marie Kraja, Shyshtreja Lushi, kret i kam plakat shpe. Edhe një më rrit me qatë muzikë. Edhe i këngu të amanë që a pajtosh me mu që... Versionet e vjetrat para. Se versionet kanë shku të ndryshu me ko, edhe tu thjeshtësu. Unë edhe kongë të Qamilit vogël, ku i kom dëgju, që kom posas me punu me gjëvaja. Po me 2-3 instrumente po i në konë originalit mira. Edhe kur i kom një versionet ma të reja që janë bo kongë të Qamilit vogël, dhe më thonë, i kanë dëshu. Pa nevoj. Se aty qëre, ki durë edhe mollë në merana kongë. Të një këta komedi që ka për shtatë. E kam mojtë që mollë, ose veç dërë. E kam pos ma... Që shke e kongë, kur pa ta një lullit bukur. Shumë e dune që kongë. Zdita shë e kemë ngeja ku e veç me vinë. Kur pa ta... Mëna emi po. Kur pa ta një lullit bukur, thash se do ta kemë pare. Kur pa ta një lule bukur, thash se do ta kemë pare. I ku flutu, raji si flutur, edhe s'muj ta me I mare. I ku flutu, raji si flutur, edhe s'muj ta me I mare. Lule ndërë kër e pata. To e në sene, gjëna është, qëre, Ministria Kulturës do të më kujdes shumë për këto, se është ajo kujdes ndaj aseteve shpirtërore, dhe më thonë, kjo do të më urujt me ligjë. Do kongë do të më mbrojt me ligjë. Do të më mbrojt për një që mi pagarushë, se Qamilit e kretë mishtinë një, edhe më mbrojt me ligjë, se janë kongë pa vdekshmë, kur s'desin. Ministria, nuk e di, najna të posë probleme dhe shumë me drejtën autorit. Po. Janë shumë senet pas zgjithë. Kanë diçka, po su zgjithë, mëzdish. Jo, nuk e di. Janë të posë probleme dhe me qëtë kompanit e jashtë YouTube-ës. Po. Dhe më thonë, kongë që nuk po registrojnë si music video. Dhe më thonë, ata e kanë interesin që mos mu registru që ashtu konga. Po veç më dalë me video. Po, edhe nuk përshkujnë aty që në qatë në CMS-in kur të registrojnë të I kongën, që aty janë drejtat e autorit. Po. Ta shko mundësi, për shembull, ata e marrin pronësinë në veti, edhe kur për drejtat e autorit, do të thonë autori, kompozitori, tekstuesi kur nuk janë pagu deri, më thonë që një vjet ja kanë nisë më pagu. Po, dhe. Do të thonë diçka që niste
Po qërë është konga e regje se shumë kongë të vjetra që janë ato s'dihet autori kush ka qenë, domethënë ato janë përcjell pe Të folë edhe në kohën e tashme. Po, që diun që kom një kongë para 10 vjetë për shembull. Se ato të vjetra Po, se më duket të den 70 vjetë edhe kalon. Ko kongë unë që kom pa të këngëtarë të moqëm, jo të rritë, që kanë qenë ma herët në Turki të incizume, domethënë ata kanë marrë pe si ide. Po. Edhe ide huria me kongë të cilat janë kënu. E kom një edhe Viteve 50 e kom gjetë. edhe Moj Selvi e kom një, edhe Erpran Vera më duket e kom një. Cila Erpran Vera? Po. E kom një të çështë. Unë ndodh. E kom një të çështë. Po tash veç qëre, është interesant një sen se kohët e funit kanë ishte edhe shtetet ballkanike me morë edhe pineve. Po e vërtet. Që një ndikush në gjuhë thuj thot jo këta pas kanë, jo mos u gut se nashta këta e kanë cita ata e kanë marrë. Sidomos Romon Bogart, janë të marrë shumë prej neve. Po pra. Edhe këta tjerët mos i përmeni, edhe këta janë të marrë prej neve, janë të bazute na. Po çish. Se të na ti e them me fillim. Hajde lujm çish e kanë ble këta. Po e kanë ble. Po. Edhe unë kam pasur që kum shit kong bugarve. Po normal me. I ka bëu një kong shamu e kong të utës, ja hum. Do të thonë kjo të kallzon se edhe na kemi autor, do thonë se do kongë morën pe atit, po ka edhe që ka marrë pinë. Po na e tham me fillim që na në Kosovë po bëjmë po ne mëna jena të bëj shumë zhondre. Edhe tash me teknologjinë e re. Po edhe na si shembull se Ty bën jalshojnë na udhën. Jo. Për melodi shumë të kapshme për vesh, edhe mina kosovarët Shqipni dhe Kosovë po foli. Na jena në vend në parë në botë. Për melodike senet, që edhe reperat Amerikanë morin për një. 7-8 kur si kam provu, ata tek vonja ka nisë me kuptu qa 7-8 që me përdor atje. Kongët polifonike që ka hi në UNESCO në mbrojtje. Polifonike të jugut. Ato janë originale Shqipe, janë për i matë vjetrave që mund me eksistu në Balkan muzik. Deri sa dhe grek kanë morë non-stop për shqiptarë. Arvanit, muzika arvanit është... Muzika arvanit është moj e bukura gjithtona, zi që është një. Po, i kom arvanit koncert që kanë mojt në Greqi. I kom përcjellën. Kom në CD-n e tyne, kom. Ti e shet që nuk thot flok të gjata, apo flok të glata. E kanë një gjuhë, pak ndryshon për gjuhë Shqipe që ma vjetë. Neve sonte, e kanë... Po, janë të kongë që do të pak mu studiu, po të nësë po mirët në studim, kur kush ty në senës, pianin, kujna. Po edhe mu marë të i ben pingo kush, po kërësure në herë që që emision që po dolin si farë, pinguj njerës par herë për neve do sene, se unë e polifoninë unë jem konë në Tiranë, të hongër buk në restoran Pikorqës. Edhe ata e këshin edhe ushqimin tradicional, kur penim prapavi në muzikën e polifonike, ose muzikë të jugë, ose muzikë të shikan këta atë ritmin njoftun. Pogonishte. Po? është një ritëm, pogonishte është e posashme, nuk është bashkë Po, dalam për... Edhe nishtë tara bota beta putin të pepundanta, bata dida. Edhe unë e tash mu kujtu në sekundë se e di që vlau në kam Londër e përshëndes. E patpru një CD me kongët indianëve të Amerikës. Apache Comanche, bëdin. Edhe nishtë ata nga tash forën. Ata ki... Shqitash shumë është e ngjajshme. E kjo po të kallëzën që shumë është e lashtë që kjo muzikë shqiptare. Shumë. Këto grekë në morin as kur kush hiç. E kjo është edhe kom një plus muzicientat Ballkanit shumë që ku po frymëzohesh apo më frymëzohem thonë pe jugut Jugoslavisë që u kom përpara, jugu është Macedonia, Kosova, Shqipnia, që aty frymëzohem se është shumë i pasur si folklor. Muzika jonë shumë e pasur. Edhe tashti, nëse na se marrëm që e kem nga, pëse po këshyrin tjertë më na i marrë o kolla. S'ka nevoj, na vetë që aty mujna mu frymëzu, për shta unë e kom stilin e fistingve që është tamon stil pop rock kosovar, është nuk dalon nuk është me Evropë as me lindje. Të na, të fisnik e kim një loj muzike që është veç e tinglon kosovar që. Që ka, që është problemi. Na do të më marrë me shfrytëzues ata. Cilën prej baladave e veçon për kongëve tua? Përveç do të shkrijim që e kënom. Po shtaj valceri fundit është një kongë që na speknojmë live, interesant gjëna që speknojmë është shumë e mirë. Valceri fund cila është? Shtu do të me ditë veç në bas. Pe amolit të ki, mu isha me kënu pak. Është ditë vjeshte Era frin me stuin
melodi gjethet bin një nga një lartë dëgjojnë një melodi pse moj më thua se s'të harroj sa shumë të dua por duhet të shkoj valseri fundit është ky për ne te ura gurit ku lëznim ne A për që që di krejt? Ka dhe tjera. Se ku ngu shumë. Po, ka dhe më thonë. Po njerët, ma shumë njën koncentru të hitet, ma të mdoja që në mega hitet, të një, këto kanë metë se ka të na kongë mira shumë, me ngu me vëmendi, po që ta unë jem të ribo remake kongë, që me t'inglu ma mirë që njerët me i dasht, po, që shë, gjithësysh kretë ku mi punu. Vërgjën akustik. Nësë më thua, se nuk të anoj, sa shumë të dua, shumë e mirë, kjo. Plot ka. Kjo është, s'pedi, 2005-2006 në zilë, Cëla edhe njerë se s'po t'ni ty këtu. që kjo valseri fundit. Jo, kjo është... Ajo. Të Enis Presheva, këmë voktonë. Po 2005-2006, a? Jo, 2000-ës. A po, a? Po, 2000-ës. Në 2000 bo në album ka dalë. A ke pos gjithë të vide karierë, edhe gjithë mund suksesme, a ke pos në moment që ke menu, në thonë, s'pëndërbris për kënaj? Po. Shkaku i qëtyne, shglaba që ju ndollë kohët e fundit, në vitin 2015, moj men, me një moment, thash, kom bo hit e boll, ato mujnë më knu me vite pa nalë. Qka më marë me lanë krejt, edhe në më tërhek, së unë e kam profesion pikturën. Po, e di. Pina me pikturës, po me ne, e pat organizu Ministria Kulturës, një farë, diçka një manifestim u konë, në pa të në thirë, u im konë, unë e im konë, edhe u konë Genc për Lvukaj. Edhe ta është të bob me Gencin më abet, ta është Genc, po më do këtë është du me lanë, se nuk për javle, nuk po gjoj motiv, unë e për me bo kongë, ditë sotit, qëfar mos të foli fjallë vrasta, po qëfar bërlog kongë jo në ka dalin, mos shpegjoj vetën këtu. Tha jo, për tha tja për sheta sa Fizulloni ka bo 7 kusur, dhe qëfar të lame ti mos e le. Bashkë, ty bo laf me të bilokon, dikun ka 2516, qatë kom pa thire koroni për këtë kongën, Qek nuk edhe po. edhe që aty fillojtë një apet një farë renesanse. Se keshtë një merë, u deprimova se kujna mi knu, nuk, adin, nashta gjeneratës tem, ose pak ma tre, po këta trit, po prap, kur po shkojmë lokale, edhe në Shqipni edhe në Kosovë, po mushet edhe me 3 plot. A do më thonë, pidaj kanë. Se ju në mush me kësi të prim, ndoshta muzik pa kuptim, ta din, se qëre nuk orë gjithmonë veç ritme. Po ju servo që e më shumë. Shumë techno, du me mush ato, ose hip-hop, po të një prap, kur po vjen mramja, kur po shtrajt me flejt, a s'po mërët me ato me flejt, po do të me lëshu balada, ose kongë të mira, qa me bojë të gjojnë Fisnik, Elita, Eliret, Gjurëmet, jo 403, me marëm stapingojmë edhe na mërë gjumi. Do më thonë, po bëj kanë. E për është arshytën ju nuk ktheva prapë në skenë. Jo, është edhe më shumë me lonti, se ki shumë kongë, shumë hite, edhe po besoj që ka është koha që vi diskutu ma jere që komo është të këthuj muzika live me bende, me grupe, me... Po e kom vërret me të madhe, edhe falë neve që jena i kena dhonë zërë, edhe keni mojt, kjo është për këtësan që keni mojt, se keni lëshu, keni egzistu me band, me krejt. Për fund, po du më të, po më vynë, kisha pos qef me një për ti, një mesazh për artistat e ri, për këta që i kanë fillu, që e kanë morë një rrugtim që kogja është i vështirë, po du me një mesazh që këshillu, sugjeru. Qëre, është më rëndësi mas pari, me fitu kulturë muzikore, që është shumë më rëndësi të gjeneratët e reja, me i respektu muzicientat ma të vjetër, që ajo është e bazat e kultura, është e edukata. Tëni, do të me konë vetë-vetja, edhe një artist që është i vërtet, kur janis me bo kongë të reja, do të me vazhdu me atë menim që e ka, idenë që e ka, e mos mu trem, mos mu zmbraps për fjallëve të halkut.
Jo s'bën kjo, se gjithë kush sot t'jep ty ideja, ai punon në furrë, të nditën pjek bukë edhe të kallzon çfarë këngë më bë. Jem të thonë, dhe të jenë sinqert kur shkruajnë tekste, dhe të jenë tekstet me kuptim, dhe të jenë, shahon qëre, mu më kanë thonë edhe shkrimtarë dhe njerëz njoftën për shumë, pej zotëria juaj konga mund me bo roman, mund është me bo film, mund është me bo për qas tekst i mirë shumë, ose kur të vjen pleqëria, gjonë diçka aty. Tekstet le t'i shkruaj me kuptim, dhe të keni porosi një kuptim të mirë, edhe melodikisht mu përshtat, edhe let ecim përpara, mos një nalë kur gjofi, vetë punojnë ata, me qatë ide që e kanë let vazhdojnë, nuk është me rëndësi, a është muzikë moderne, po veç me kanë me pas harmoni. Jo vetëm ritëm edhe fjallë. Të kënë të harmoni, se a ke vrejt që janë zhduk padat në përkongë. Harmonia shpirt është baza e kongës. S'ka, veç e një të këdëngë dhe, dhe më thonë, të ato mu këthy, me bo që ashtu dhe të vazhdojnë, qysh ka mujt me arrit yll limani, muni dhe jo krejt. Sa është gjenerat shumë e rej, edhe shumë i sukses shumë, vazhdojnë që ashtu. Thjesht. Përndej shumë. Oke, më të falenderoj shumë që ke pranu me ardhë. Falenderoj për ju. Do erdha me gjithë qef se kjo është mejdan ku këngëtari e kallzon vetën që shko kënon. Qa që sa din, nuk o nevoj mu tut, mu frigu, e aj që s'din, aj dhe tutet valla, mos dhe t'vjen këtu. Mu më ka bo qefi. Dhe t'e vëm fyty ale. Ka bo qefi shumë që ke ardhë me u knaqëm. E kena kalu falenderoj, shumë mirë, të falenderoj shumë. Falenderoj. Shkoj të ndëruar, falenderoj shumë, po besoj që i na knoq bashkë me agimin, shihemi një javën tjetër me artistën e radhës. Falenderoj shumë. Natën e mirë.